Në këtë mbledhje u shqyrtuan raportet financiare të komunës për periudhën janar-mars 2015, draft rregulloria për certifikimin e punës me pija alkolike dhe draft rregulloria për kushtet e mbajtjes së qenve dhe maceve. Shlyera borxhet në këtë periudhë është 1.111.000 që i kena pagu deri me tani, ka mbetë edhe 1.900.000 obligime të papërfunduar nga viti paraprak. Si e mbetë kryesore edhe pse nuk është numër të madh, është disa subjekte shërbejnë janë të regjistruar me një numër fiskal dhe shërbejnë disa njësi me alkool dhe kjo është e meta zbastia ligjore që mendojmë ta plotësojmë për mbledhjen e ardhshme të asamblesë. Në mbledhjen e Komitetit për Politikë dhe Financa, gjithashtu u shqyrtuan kërkesa e Këshillit të Bashkisë Islame në Gjakov për ndërtimin e një xhamie në lagjën Dardani, pastaj miratimi i statusit të ndërmarrjes publike komunale stacioni autobusëve dhe zëvendësimi i antarit të Komisionit Komunal të Aksionerëve për ndërmarrje publike komunale ngrohtoria e qytetit, ndërsa AAK-ja përsëri kundërshtoi pjesëmarrjen e saj në Komisionin për ndërmarrjen publike Çabrati. Si aleancë mbeten me qëndrimin e njëjtë sepse jemi të dëmtuar në përfaqësimin e këtyre komisione sepse çdo herë na është dashur që të jemi me 2 antar të përfaqësuar në këto komisione, kështu që kjo është arsyeja që ne prap nuk do të jemi të përfaqësuar, nuk do të marrim pjesë dhe përgjegjësi në këto komisione. Të gjitha pikat u kaluan për diskutim në mbledhjen e ardhshme të Asamblesë Komunale.